Në sheshin e Dervitanit u inaugurua busti Konstantino Mizotaqis, i cili ishte i pari kryeministri Greqisë që vizitoi Dropullin. Sot kujtojmë dhe kremtojmë me vendosjen e bustit jetën e një personazhi historik të Greqisë fqinje. Unë nuk e di nëse kryeministri Konstantinos Mizotaqis po na sheh e po na dëgjon nga atje lart, më pëlqen të mendoj se edhe dielli që u shfaq është buzëqeshja e tij. Në qëndrimin e dhëm para përfaqësuesve të ambasadës dhe minoritetit grek që jeton atje, Rama solli në vëmendje rrugtimin e Mizotaqis prej arsimimit. Për studimet e djaloshit, Konstantinos i ndoqi shkollën e ligjit të Athinës kundër dëshirës vet. Po siç provoi koha, formimi juridik do ta ndihmonte atë gjithë jetën në betejat epike për mbrojtjen e bindjeve të tij të patundura. Pastaj si militant të lëvizjes kombëtare të Kretës, pastaj si të burgosur në duart e nazistëve dhe si të dënuar me vdekje në pritje të ekzekutimit. Madje tregoi që pavarësisht bindjeve me mendësinë e asaj kohe, u treguai i hapur me kundërshtarët. Nuk e pengoi deputetin liberal Konstantinos Mizotaqis që në mbrojtje të vlerave të lirisë dhe demokracisë të mbështeste në vitin 1962 legalizimin e Partisë Komuniste. Dhe karakteri i tij kryenet që do të sprovoheshin fort disa vite gjata pas grushtit shtetit në prillin e vitit 1967. Tensionet mes Shqipërisë dhe Greqisë janë shtuar pas arrestimit të Fredi Belerit, por Rama nuk harroi të thumbonte kryeministrin aktual të Greqisë, i cili është djali i Konstantino Mizotaqis. Do kisha dëshiruar shumë që sot të ishte këtu dhe Kyriakos Mizotaqis, djali i Konstantinosit, kryeministri i sotëm i Greqisë dhe miku im i dashur. Trazimet dhe keqkuptimet jo vetëm kalojnë, por dhe e bëjnë më të fortë kuptimin e lidhjes pandashme mes të dy popujve dhe vendeve tona, për të cilën dhe dy kundërshtarët e paepur, Konstantinos Mizotaqis dhe Andreas Papandreou, jo vetëm kishin të njëjtën bindje, po dhe po njësoj bën gjithçka mundën në kohën e shkurtër që patën pushtet në dispozicion kur Shqipëria sapo doli nga izolimi. Në fakt, deklaratat për vendosjen e bustit u bën në dhjetor të vitit 2022, ku kreu i qeverisë Athinës vizitoi Dropullin. Panda agapimeni, që na qitazume panda prostin Evropi, opos ta elege o Konstantinos Mizotaqis.